Në emër të Zotit fillojmë vetëm prej ti ndihmë falë kërkojmë, për shëndetit lëvdatat Muhamedit alayhi salatu wassalam ja dërgojmë, familjes së tij, shokëve të tij dhe të gjithë atyre që ecin rrugës së tij deri në ditën e gjykimit. Të nderuar shikues, ashtu sikur se jeni të informuar dhe ashtu siç jemi dakorduar, që emisionin e fundit të çdo muaji do t'i marrim pyetjet të cilat na vijnë, qoftë në privat, qoftë në faqen e festinës. Dhe kemi përzgjedhur që çdo të katërtin emision apo emisionin e fundit të çdo muaji të përgjigjemi në pyetjet tuaja. Andaj pa humbur shumë kohë, fillojmë pyetjet të cilat i kemi zgjedhur për emisionin e sotëm. Pyetja e parë thotë si mund të dëshmohet vërtetësia e Kuranit. Kjo pyetje ose kjo problematik fillimisht te muslimanët nuk ekziston, te muslimanët të cilët e besojnë Kur'anin, sepse ata e kanë besuar Allahun dhe kanë besuar Kur'anin se Kur'ani ka ardhur prej Allahut të lartësuar. Dhe përderisa e besojmë në Allahun pa e pa, dhe e besojmë se do të kthehemi në të, besojmë, është më e lehtë për ta besuar se Allahu ka zbritur një libër i cili quhet Kur'an dhe ka zbritur të dërguarit e tij, pastaj ky libër vazhdon se ekzistuar deri më sot. Mirë po, ka edhe fakte të ndryshme të cilat e dëshmojnë argumentueshmërinë edhe vërtetësinë e Kur'anit. Fillimisht, vetë fakti se ky Kur'an që është zbritur para 1400 vjetëve dhe është ruajtur i pandryshuar, do thotë asnjë shkroj nuk është shtunë atë dhe asnjë shkroj nuk është hiç prej tij. Fakt, pothuajse i mjaftueshëm që ky libër është e shpallje dhe nuk është sikur se librat e tjerë dhe sikur se librat e rëndom. Pra është libër prej Allahut sepse pikërisht realizohet fjala e Allahut ku tha se ne e kemi zbritur Kur'anin dhe ne do ta ruajmë atë dhe pikërisht është i ruajtur Kur'ani. Do thotë të njëjtin Kur'an të cilin e ka zbritur Gjibril Meloqja Gjibril te Muhamedi alayhi salam, të cilin e ka lexuar i dërguar i kanë lexuar shokët e tij, të njëjtin e kemi ne sot. Pa asnjë shtesë dhe pa asnjë mangesë. Mirpo pastaj edhe disa fakte tjera të cilat e tregojnë vërtetësinë e Kuranit ose e dëshmojnë vërtetësinë e Kuranit, është stili i Kuranit gjuhësor. Po para se ta përmendim këtë, Allahu i lartësuar të gjithë ata të cilët pretendonin se Kurani nuk është fjalë e Zotit, nuk është shpallë hyjnore, po thjesht është fjalë e njerëzve, disa thonin është fjalë e Muhamedit, disa thonin është fjalë e filozofëve, pastaj Muhamedi e merr dhe e përpunon. E Allahu i lartësuar tha, i sfidoi të gjithë ata njerëzit të cilët thonin kështu. Edhe sfida e parë ishte që përderisa po thonin se Kurani është fjalë e njerëzit, nuk është fjalë e Zotit, ka mundsi njerëzit me bodhen edhe një fjalë, edhe një libër të ngjashëm me Kur'anin. Atëherë sillni një libër të ngjashëm me Kur'anin. Liber i cili i ngjon Kur'anit në specifikat dhe karakteristikat që i ka. Apo thoni që është fjalë njerëzit, e ka shuar njerëzit, e kanë shuar filozofët mirë. Atëherë mbledhni filozofët. Mbledhni shkencëtarët, mbledhni njerëz dietarët e tokës, edhe hartone edhe një Kur'an të ngjashëm me Kur'anin i cili është prezant në dorë. Mirë, po këtë nuk mund ta bën asnjëherë dhe nuk do ta bëjnë asnjëherë. Nga se mrekullia e Allahut nuk mund të kopjohet edhe nuk mund të bëhet diçka e ngjashme me të nga njerëzit. Mirë, pastaj Allahu i lartësuar e uli nivelin e sfidimit, edhe i tha sillni 10 kapitina të Kuranit. Masi nuk po mundeni me i sjell gjithë Kuranin, atëherë i sillni 10 kapitina pra. Zgjedhni 10 kapitina më të lehta, 10 kapitina më të kapshme, 10 kapitina të cilat ju i zgjedhni. Edhe sillni të ngjashme me to në përbërjen e këtyre kapitinave, sillni 10 të ngjashme. Edhe këtë nuk mund ta bëni. Derisa, pastaj Allahu e uli edhe më tepër, e kriterin e sfidimit edhe tha, sillni një kapitin të vetme, një surë të vetme. Sillni një surë të vetme, surën më të shkurt, surën më të lehtë që ju e përzjedhni, që më e shkurta është surja Inna Atajna Kel Kauthar, surja Kauthar, dhe thonë, sillni një të ngjashme me te, për nga struktura, për nga përmbajtja, për nga gjitha elementet që i përmbajt. Asë këtë nuk e banën dhe nuk do të bëjnë asnjëherë. Dhe vazhdon të jetë akoma e gjallë sfida e Allahut të lartësuar. Të gjithë ata të cilët pretendojnë se Kurani nuk është libër hyjnor, nuk është fjalë e Zotit, atëherë u kry, sillni një kapitin të ngjashëm me kapitinat e Kuranit,
që i përmbon të gjitha ato elemente që i përmbon një kaptin, edhe o krypro, po e shpallin pavleshëm Kur'an, mirë po që 1400 vjetë nuk ka rrit kjo edhe 100.000 vjetë me i dhonë jetë Allahu njerëzimin këtë botë, s'kan me mujtë me sjellë deri sa të përfundon kjo botë dhe të fillon bota tjetër. Pastaj, domo kjo është sfida të cilën Allahu, me cilën Allahu i sfidoj njerëzit të cilët pretendonin se Kurani nuk është fjalë e Zotit ose nuk është mrekulli ose nuk është libër hynor. Pastaj prej fakteve që dëshmojnë vërtësinë e Kuranit është stili i Kuranit gjuhësor, stilin të cilin e zgjodhi Allahu që të artikuloj fjalën e tij, sepse Kurani është fjalë e Allahut, e artikulume. E edhe përmbajtja, edhe teksti janë të fjalë të Allahut, artikulimi është prej Allahut. E që i vjen se është artikulimi më i lartë, sepse në kohën kur zbriste Kurani, ishte e përhapur edhe magjia, magjistarët, po ishte e përhapur edhe poezia dhe shkrimi letrar. E Allahu zgjodhi që Kurani të jetë në stil shumë të lartë letrar, që letrarët e kohës, që ishin letrarët më të mirë të arabishtës, nuk arrinin të sfidonin stilin gjuhësor të cilin e përdori Allahu në Kur'an, në asnjë mënyrë. Madje, shumë për këtyre letrarëve, kur krahasonin Kur'anin me poezit, me shkrimet e tyre, me përshkrimet e tyre, arrinin në përfundim që kjo nuk është vepër njeriu. Pastaj e kemi faktin tjetër se Kur'ani është mrekullin nga ona përmbajtësore. Në mënyra se qysh i trajton çështjet, mënyra se qysh i trajton dispozitat, mënyra se qysh i përmend ngjarjet në Kur'an, domethënë është mrekullinë e vetë që nuk ka mundësi të bëhet një përpilim i tillë i asnjë kushtetute tjetër. Gjithashtu është argument, është mrekulli edhe për nga lajmet të cilat i përmban. Sepse në Kur'an kemi lajme të cilat janë shumë të vjetra, kanë ndodhur shumë herët, po kemi lajme edhe për të ardhmen, të cilat disa prej të cilave kanë ndodhur, po disa të cilat do të ndodhin në të ardhmen. E këtë sikur të mos ishte libër hynor, sikur të mos ishte prej Allahut, prej nga ta dinte Muhamedi alayhi salam se çfarë ka ndodhur para mijërave vjetë, ose çfarë do të ndodhë pas 1000 vjetë, pas 2000 vjetë. Këtë nuk do ta dinte i dërguari i Allahut si Muhammed, po të mos ishte shpallja prej Allahut larsuar. Gjithashtu edhe aspekti shkencor. Ne e dimë që Kur'ani është libër për mbledhës. Do thot edhe dispozitat fetare i kanë në mënyrë përmbledhëse, në mënyrë të shkurtër, jo në të detajuara, po edhe elementet dhe sinjalet shkencore nuk i kanë në mënyrë detaje, por se ka sinjale shkencore. E sinjalet shkencore të cilat janë përmendur në Kur'an para 1400 vjetë, të dërgojnë të një rezultat i vetëm se ky libër nuk është për pilimin e njerit, sepse shkenca, mjekësia, gjeometria, biologjia dhe shkencat e tjera nuk janë zhvillu vetëm se, do më që të hovë që e kanë vetëm se, në shekullin e kalum, ndërsa për këto ka folë Kurani para 1400 vjetëve, qoftë televizia e kodrave, qoftë të forma e krijimit të njerëzit, qoftë për krijesa të ndryshme dhe qoftë për shumë elemente tjera të cilat nuk ka mundësi të i përmendim këtu në detaje, mirë po për këto aspekte shkencore për cilat ka dhënë sinjal Kurani, ishte e pamundur për teknologjinë edhe për shkencën që ekzistonte në atë kohë me e dhënë fjalën e tyre vendimtare në formën të cilën e ka dhënë Kurani. Që i bjen se këto nuk i kanë ditë njerëzit asoj kohë. As Muhamedi, as arabët, as jo arabët dhe as kush nuk i ka ditë. Po i ka ditë Allahu, i cili ka kriju këto dhe ka treguar pejgamberit alayhi salam. Një shembull shumë të thjesht, të cilin shkenca e ka zbuluar tek ka fundi i shekullit kaluar, që Allahu ka përmend se njeriu në barkun e nonës krijohet në faza të caktuara. Dhe nuk është në të gjitha fazat e tij njeriu i kompletum, sepse shkenca tek deri para 60 vite dhe 70 vite thonin se njeriu dhe kur është pik uji i ka të gjitha organet e zhvillume të trupit, mirë po në formë shumë të vogël që nuk ka mundësi më bëu. Pastaj tu rrit njeriu të ju zhvilluar dhe organet të ju rritë dhe organet e trupit. Ndërsa Allahu e tregon të ndryshe krijimin e njeriu në Bramahon Kur'anin në fakt, para 1400 vjetë, thot se njeriu niset pik uji, pastaj pik gjaku, pastaj cop mishi, pastaj e merë formën njeri, pikërisht që është atë shkenca
شكين زاسد اكو تا دينت محمدي عليه السلام سيدو تا دينت محمدي عليه السلام كت اسبكت شكنصور بارانيميه 400 ليت كو ميكسيا اشته تيت تيت موديسته ده تيت اثياش ناتكو انداي كتو برايان ارغومنتات edhe faktet ose disa prej argumenteve të cilat e dëshmojnë vërtetësinë e Kuranit, se Kurani është vepër hyjnore, është fjalë e Allahut të madhërisëm, e cila nuk ka kundërthënien e të, dhe të gjitha që janë në Kuran janë të vërteta. Mirë, shkojmë me pyetjen e radhës. Thotë në Kuran përmenden lindja dhe perëndimi i diellit në tri forma. Forma e parë, lindja dhe perëndimi, domthonë njëjs. Lindja dhe perëndimi. Forma e dytë, dy lindje edhe dy perëndime. Dhe forma e tretë, lindjet dhe perëndimet në shumës. Pastaj thot, a mund të bëhet këto fjalë për kundërthënien ndërmjet ajeteve kuranore? Do në një ajet përmend Allahu se është lindja dhe perëndimi. Në një ajet tjetër ose në një verset tjetër kuranor thot dy lindje dhe dy perëndime. Në një ajet tjetër thot lindjet dhe perëndimet. E tash e qysh po mbet? Dikush mund të thonë shpret puna. A e kemi një lindje në perëndim? A e kemi dy, a e kemi 3, 10, 15 apo edhe kjo s'ka dyshim që është një aspekt shkencor që ndërlidhet me anën shkencore të që i prek Kurani e që thamë më herët që i prek në mënyrë të përgjithshme dhe jo në mënyrë të detajuar. E para, kur Allahu thot Zoti i lindjes dhe i perëndimit, sepse njerëzit kishte njerëz që e adhuronin diellin. Edhe Allahu i kundërvyhë atyre se nuk duhet ta adhuroni diellin, por duhet ta adhuroni Zotin e diellit, i cili bën që dielli të lindë dhe të perëndon. Edhe e përmend Zoti i lindjes dhe perëndimit. Dhe në këtë kontekst Allahu po e përmend lindjen si proces, lindjen e diellit edhe perëndimin e diellit si proces. Domthon dielli lind çatje edhe perëndon çatje. Thjesht, domthon dielli lind edhe perëndon. Nuk është që 24 orë rrin pa lind, rrin vetëm diell ose rrin vetëm not pa domon pas perëndimit. Kjo është ajo sa i përket që Allah e ka përmend një lindje dhe perëndim. Ku i ka përmend Allahu dy lindje dhe dy perëndime, është për qëllim lindja e diellit në verë edhe lindja e diellit në dimër, po edhe perëndimi në dimër edhe perëndimi në verë. Dhe këtë duke e patur parasysh që pozicioni i lindjes së diellit në verë është tjetërkon, ndërsa në dimër është tjetërkon. Edhe perëndimi gjithashtu. Domthon edhe lindja dhe perëndimi i diellit e kemi lindjen e diellit, domthon si pozicione. Nëse i ndajmë në mënyrë të përgjithshme në via trasha pozicionin e lindjes gjatë dimrit, edhe pozicionin e lindjes gjatë diellit, po edhe pozicionin e perëndimit të diellit gjatë dimrit edhe gjatë vejës. Mirë. Kalojmë tash te lindjet edhe perëndimet. Ktu kemi më tepër se një aspekt shkencor. E para është se ky ajet na jep një sinjal se to ka është rrumbullakët. Qysh ka mundësi? Ka mundësi se Allahu po i përmend lindjet, do të thotë në çdo vend, në çdo moment lind dielli. Te ne nëse lind dielli në orën 6, ta llogarisim 6 sabahut, në një vend që është pak më larg se na 6:05 minuta ka me lind, në tjetrin 6:10 e kështu me radhë, domthonë vazhdimisht në pjesë të ndryshme të tokës lind dielli. Edhe sikur të mos ishte toka e rrumbullakët, do ta keshim vetëm një herë lindjen e diellit edhe vetëm një herë perëndimin e diellit. Mirë, po secili vend e ka lindjen e diellit edhe e ka perëndimin e diellit, e ka kohën e perëndimit. Ky është aspekti i parë. Aspekti i dytë, thonë shkencëtarët, është për qëllim se çdo ditë dielli lind në një pozicion më ndryshe se ditën e djeshme. Qoftë edhe 1 mm nëse lëviz, apo e ndron pozicionin. Edhe Allahu i ka përmend lindjet e diellit, edhe perëndimet e diellit, sepse çdo ditë dielli lind në një pozicion pak më ndryshe se sa pozicionin që ka lind dje, edhe pozicionin që do të lindë nesër. Kështu edhe perëndan. Edhe për atë Allahu po e përmend Zoti i lindjeve dhe i perëndimeve. Do thotë që dill që ju e sheni, që është stabil, nuk e huq vijen, nuk devijon, nuk e huq trajektorën në cilën lëviz, që ky Zot pra është ai i cili çdo ditë ja ka bën në vend ku më lind, edhe në vend ku më paradon. E këto pra janë aspekte shkencore të cilat flasin në lidhje me lindjen e diellit dhe perëndimit, dhe nuk ka kurfar kundërthënie këtu në mes të ajeteve, po pikërisht këtu kemi sinjale shkencore të cilat i kanë ndihmuar njerëzimit shumë që me e kuptu sakt
formën e tokës, formën e diellit, rrotullimet e planeteve rreth njëra tjetrës, po edhe çështje të tjera të cilat që kanë të bëjnë me këtë shkencë, me shkencën përkohëse. Gjithashtu e kemi edhe një interpretim sa i përket lindjeve edhe lindjeve dhe perëndimeve të diellit, është për qëllim që sistemi diellor në përbërje të tij ka disa planete. Toka, hona, këtë planet. E kështu që sikur se ka lindje për diellin, për tokën, ka lindje për honën, ka lindje për planetet tjera të cilat janë në sistemin diellor. E çdo planet e ka lindjen e vet dhe ka perëndimin e vet. Edhe për ata Allahu po i thot lindjet edhe perëndimet. Kto po janë interpretime shkencore, ashtu siç e përmendëm herët që nuk ka kundërthënie as pak mes tyre. Po, kalojmë te pyetja e radhës. Thot, kush është ai person që ka të drejtë ta bëjë interpretimin e Kur'anit? Kjo është, domethënë, ajo që ne po e hasim sot nga një herë, ku shumë kushi merr të drejtën për ta interpretuar Kur'anin, është një rrezik serios. Sepse qysh ka mundësi ta kuptojë çdo njeri Kur'anin? Qysh ka mundësi, një shembull të më thjeshtë se kjo? Qysh ka mundësi sot i madh dhe i vogël me u bë mjek? Edhe me marrë rullën e mjekut. Qysh ka mundësi sot i madhe i vogël mu bo inxhinier? Qoftë inxhinier i ndërtimtarisë, i bujqësisë, ose i fushave të ndryshme. S'ka mundësi, pse, kush është ai që fletë për bujqësi? Është ai cili ka studiu dhe është kompetent për ta. Ai për mjekësi kështu. Atëherë edhe për interpretimin e Koranit, kompetent është ai i cili i posedon mjetet për ta interpretu Koranin. E për ta interpretu Koranin, pa tjetër se duhet me ditë gjuhën arabe. Për arsye se Kurani ka zbritur në gjuhën arabe. Dikush më thon po është përkthyer në gjuhë të ndryshme, është përkthyer në gjuhën shqipe. Unë them, çysh ka mundësi fjala e Allahut mu përkthyer në një gjuhë njerëzore? S'ka mundësi. Aq më tepër kur në gjuhën e cilën është zbrit Kurani, e që është gjuhë arabe e cila ka mbi 12 milion shprehje, çysh ka mundësi mu përkthyer në gjuhë të cilat kanë 20.000 fjalë, 30.000 fjalë, 50.000 fjalë, 100.000 fjalë. Çysh ka mundësi? Pastaj ajo është Kurani është mrekullinë e vetes, pse është fjalë e Allahut, formimi i fjalive, përzgjedhja e fjalëve, vendosja e një fjalë në një vend caktuar në një fjalë, gjithashtu është mrekullinë e vete, që nuk ka mundësi këtë me bo në asnjë gjuhë tjetër. E parat, duhet që patjetër për ta interpretuar Kuranin me ditë gjuhën e Kuranit, gjuhën origjinale të cilën është zbrit, Kurani edhe me ditë shprehjet të cilat i ka përdorur Kurani, sepse Kurani kur ka zbrit, në disa shprehje ka bëllë terminologji të vetën. Sepse na shpesh themi, në fakt dëgjojmë njerëzit duke thonë, pse mu fal arabisht? Ose, pse mu lut arabisht? Është vërtet që Kurani ka zbrit në gjuhën arabe, mirë po Kurani në shumë shprehje ka bëllë terminologji të vetën. Edhe i ka përdor disa fjalë, jap ka dhënë kuptim pak më të gjatë se sa gjuha arabe, ose jap ka ngushtu pak më shumë se sa që jap kanë përdor arabë, për të tregu se kjo fe, domthonë ky Kur'an është në gjuhën sheriatike, gjuhën arabe po sheriatike, jo vetëm në gjuhën arabe. E kështu që i vjen se për ta interpretuar Kur'anin duhet me ditë gjuhën arabe. Pastaj duhet me ditë shkencat përkohëse. Duhet me ditë shkaqet se ku kanë zbritur ajetët, sepse disa ajete të cilat kanë zbritur në Kur'an e kanë shkakun e zbritjes. Qoftë në ndodhi, qoftë në një ngjarje, qoftë në kërkesë që ja bënin të dërguarit të Allahut njerëzit, pastaj Allahu dërgon te përgjigji, do të duhet me ditë këto. Pastaj duhet me ditë gjithashtu se ka ajete të cilat janë shfuqizuar. Allahu i ka zbritur ato për një kohë caktuar, edhe pastaj ka zbritur ajete tjera të cilat e kanë shfuqizuar dispozitën e parë. Edhe pse ajeti ka mbetë në Kur'an dhe lexohet mirë, po ka mbetë është shfuqizuar dispozita apo ka mbetë leximi i ajetit. E ai që nuk e din këto, pastaj e merr dispozitën e parë që Allahu shfuqizuar dhe t'ja. Për shembull, në Kur'an është përmend Allahu thot nuk është gjuna për ata të cilët kanë besuar dhe kanë bërë vepra të mira. Çka do që hanë dhe që pinë, që i bjen se ha çka dush, mos pyta është haram ose është haram. Jo, nuk është kë kuptim. Po ky ajet ka zbrit për ata musliman të cilët kanë vdekë para se mu ndalu alkoholi. Sepse alkoholi është ndalu ma vanë, nuk është ndalu në fillim, kur ka fillu me zbrit Kurani, nuk është ndalu minëherë, po është vonu ndalesa ati pak ma vanë për shumë borësi që Allahu i ka para pa. E tash, disa musliman kanë vdekë
duke qenë alkoholin e borqet e tyne, mirë pa ta s'kanë bërë gjuna, sepse nuk ka qenë ndalume deri në atë ku. Edhe tash, pa besimtarët edhe munafikët fillu me full, pasi që undalu alkoholi. Tha ju pëthoni që alkoholi haram, edhe undalu alkoholi, mirë po përballarët e juve edhe ata që vdeqen më herët, kanë vdekë me borqet, në borqet e tyne alkohol, çka bëhet me ta? E Allahu pastaj zbriti këtë ajet dhe tha, ata të cilët kanë besuar, kanë bërë vepra të mira, s'ka gjuna për ta, çka dush që kanë hangur, çka kanë pi, por derisa nuk kam zbrit dispozitë që ndaloj diçka prej ushqimeve dhe prej pijeve. E, kështu pra, domethënë këto janë mjetet për ta interpretuar Kur'an. Pastaj edhe shkenca tjera për cilës, se sikurse është shkenca e komentimit të Kur'anit, njohja e haditheve, njohja e dispozitave të fejes që ndërlidhen me shkencë, me fushën e fekut edhe të sulë e fekut, e kështu më radhë, më ndodh me ditë gjitha këtu, pastaj me interpretu fjallën e Allah të zhjelë, gjithashtu duke undihmuar nga djetarët e gjenerata dhe brezave të kalumë, sepse këj Kurani është zbrit Muhammedit alehi salam, Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Nëse nuk i ka komentu krejt ajetet, i ka komentu disa, pastaj shokët e tij i kanë komentu disa të tjerë. E kështu që çysh ka mundësi na me i bëni interpretim ajetit kuranor edhe me janë shkalu gjitha këto interpretime. Me janë shkalu interpretimin e shokëve të pejgamberit kur Kurani ka zbrit duke qenë gjallë ata. E kështu që duhet ta kemi parasysh fjalët edhe interpretimet e dietarëve të mëhershëm, të cilët kanë folur për ajetet kuranore edhe në këtë formë pastaj nëse e marrmi edhe e kuptojmë ajetin në bazë të këtyre që i përmendëm, atëherë gjasat për me gabu në interpretimin e ti janë shumë të vogla. Për ndryshe, nëse këtu si kemi, gjasat janë te për të mëllaj për me gabu në interpretimin e Koranit, ma dje gabimi në interpretimin e ti është i sigurt, sepse nuk i egzistojnë mjetët për një interpretim të tilë. Andaj, është një padrejtësi te jetë e madhe që i bëhet islamit, që i bëhet gjitha aty në gjeneratave të djetarëve që kanë kalu para neve, kur tentohet që Kur'anin me interpretu dhe me kuptu, si kur sa i sot ka zbrit. Kur'ani nuk është sot, Kur'ani i ka 1400 vjetë që ka zbrit. 1400 vjetë me gjenerata, me breza, e me miliona djetarë kanë kalu në për këto ajete. Dhe normal që ata i kanë kuptu, edhe mundësia që ata me i kuptu këto ajete ka qenë shumë, me i kuptu ma mirë, ka qenë shumë ma e madhe, sepse kanë qenë ma të fort në gjuhë, kanë qenë ma ofër shpalljes, e shumë elemente tjera i kanë pasë që ju kanë ndihmu që me qenë ma të sakë në interpretim. Përderi sa, ati cili nuk i posedan këto mjete, nuk i lejohet interpretimi i Kuranit, gjithashtu, nëse interpretuat Kurani, sot, i ajeteve të Kuranit, si kurse ato kanë zbrit sot edhe pa u ndihmu prej komentimeve të hershme, të djetarët më hershme, i bjen si kurse Allahu i plotfuqishëm ju paska bo pa drejtësi njerëzve, sepse 1400 vjetë nuk paska dërgu dikan që jam komenton Kuranin mirë, ja i ka rodha filanit edhe fistikët që ata me interpretu fjallën Allahut dhe Kuranin, sepse gjeneratat më hershme, djetarët e më hershme 1400 vjetë nuk e paska një interpretu mirë Kuranin, që Allahu është i lartë dhe i bëjmë shumë padrejtësi nëse janë veshim këtë. Nga sa Allahu gjdo brez, së paku dërgon një person i cili i përtrin kuptimet e fejs edhe interpretimin e fejs. Kjo është ajo sa i përket interpretimit të Kuranit. E kemi edhe një pytje. Thot, për qenë musliman, a mjafton të i përmbohemi vetëm Kuranit? Jo, nuk mjafton. Ti mundesh me thonë, po Kurani është fjala e Allahut, deri tash ta falem për Kuranin, për vlerën e tij të madhe, po. Mirë po, i dërgoi Kurani ku na ju dha? Kurani ju dha, më dha mua ose tyje? Na u zbrit në mua edhe tyje? Apo ju dha dikujt tjetër? Kurani ju zbrit Muhamedit alayhi salam. E tash Muhamedi alayhi salam, ta shohim se çfarë po thotë për Kuranin. A ka diçka që ndihmohet Kurani me ta jo? E i dërguar Allahut po thotë, më zhvon Kurani dhe më zhvon diçka e ngjashme me ta, dhe po bën me gishtë kështu. E nuk ka dyshim që interpretimi i dispozitave të fejës nga pejgamberi alayhi salatu wasalam që quhen sunete ose hadithe, ajo është që i ndihmon Kuranit. Pastaj të ndëruar, në Kuran, nëse e lexojmë prej surës së parë deri në fundin, askund nuk kemi me gjetë formën se si mu falë. E kemi urdhën për mu falë, namaz, faluni, falen namazin, faluni me namazlit, e kështu më ramirë, po detajet se kur, sa rekate me i falë namazët, edhe kur me i falë, e qysh me i falë, këto nuk i kemi. Ku i kemi? I kemi në mësime edhe interpretimet pejgamberit alayhi salatu wasalam. Sepse Kurani e përmendëm më herët që është mrekulli në vete. Edhe ajo
prej elementeve që e bën Kur'anin mrekullin është se duhet jetë sa më i shkurt. Sa më më pak fjalë dhe më përmbajtës. E Allahu nuk ka dosht dhe nuk ka zgjedhur që në librin e tij, në Kur'anin që është libri i fundit, mrekullia e fundit, edhe shpallja e fundit e zbritur në tokë, prej Allahut azhjel edhe është valide deri në ditën e gjykimit, nuk ka dosht që në atë me përmend detaje detaje të shumta sepse do të bëhej libër i madh dhe do të dilte prej kontekstit. Edhe pastaj do t'i humbte ajo vlera që e ka, mirë po Allahu i ka përmend gjërat në formë përmbajtësore. Ato që janë shumë të rëndësishme, që është që si me besu Allahu, që është i devesin dhe shto, po i ka përmendur Allahu pak më në detaje. Ndërsa dispozitat, vetëm i ka përmend si dispozita, si obligime, pastaj detajet e dispozitave i gjejmë te interpretimi i pejgamberit alayhi salatu wasalam që quhet hadith. Andaj nuk ka mundësi me kuptu Kur'anin pa u ndihmu me hadithet dhe thonjet e pejgamberit alayhi salatu wasalam, sepse vetë Allahu në Kur'an thot, ajo çfarë ja vjet Muhamedi, merrne, ndërsa ajo që ju ndalën prej saj ndalohuni. E pejgamberi alayhi salatu wasalam na i ka dhënë edhe Kur'anin, na i ka dhënë edhe interpretimin, edhe fjalët, edhe shpjegimet e tij. Edhe sot adet shpjegimet e Muhamedit alayhi salatu wasalam që quhen hadithe janë të ruajtura. Ashtu pothuajse sikurse që ushtrohet Kurani, pse Kurani ushtrohet në formën më të saktë, më të sigurt, mirë po edhe thonjet e Muhamedit alayhi salatu wasalam janë ruajtur gjithashtu në rrugë të sigurta, të cilat ekzistojnë sot asaj dite që quhen hadithe dhe përfshijnë pothuajse çdo pore të jetës së besimtarit, qoftë në dispozita, qoftë në kodin civil, qof në martesë, qof në kontrata, qof në shitblerje, qof në gjykat, qof në trashëgimi, në të gjitha porët edhe aspektet e jetës, të cilat e përfshin besimtarin, ekzistojnë thonjet edhe interpretimet e pejgamberit alayhi salatu wasalam. Andaj Kurani i vetëm nuk ka mundësi të jetë i mjaftueshëm, edhe nuk ka mundësi të jetë musliman njeriu nëse mjaftohet vetëm me Kur'an. Çka dëgjoj në Kur'an, po punoj me Kur'an, edhe po eci sipas tij. E çka dëgjoj të ndalumën Kur'an po e ndalaj, çka dëgjoj të lejumën Kur'an po i lej. Jo, kemi interpretim të Kur'anit, sepse Kur'ani ka nevojë për interpretim, se Kur'ani është mrekulli, është fjalë përmbajtësore, nuk është fjalë, nuk është libër edhe ligjërim i cili lëshohet në detaje. Mirë po i përmend gjërat në mënyrë të përmbledhëse, gjithëpërfshirëse, pa ul shumë detaje, pastaj detajet i përmend i dërguar Allahu që quhet hadith. Andaj për çën besimtar që duhet edhe për qenë besimtari mirëfillt, duhet të i përmbahemi Kur'anit edhe fjalës së pejgamberit. Por ashtu siç ka thënë Allahu, edhe ashtu siç ka thënë i dërguari i tij.